Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Të dashur shikues, mirë se po takohemi në emisionin e sotshëm. Sot me lejet Zotit do të mësojmë një rregull të re, e cila është një urë lidhëse në mes të shkronjave dhe leximit ton. Leximin e kemi shumë të vështirësuar nëse nuk jemi të vëmendshëm në vazhdim. Më kuptoni? Sot kemi të bëjmë me disa shkronja kur lexohen dhe kur humbin. E në veçanti, kemi të bëjmë me dy shkronja. Ato janë Elifi edhe Lami. Elifi edhe shkronja Lam. Në disa raste lexohen, po në disa raste humbin. Për me i letu në të kuptuar, e dojmë, alfabetin arab e ndojmë në dy grupet shkronjave, ashtu me qujt, po shkojmë, nëse e dojmë këta, do me thonë me dy, atëherë, në mbetët, gjithë se cili grup me i pas ka 14 shkronja. Ndarja e parë, muna me qujt, shkronjat djelore, që arabisht i bjen hurufu shemsijeti. Fare ishte kjo? Shkronjat djelore. Mos mendoni se kanë veçori të djelit, por se tash e përmenim pse quhen ashtu. Dhe ndarja e dytë është hurufu shemsi e kamerie, që bjen shkronja hënore. Ka me rijeti. Shkronjat djelore dhe shkronjat hënore. Këto e ishin 14, këto e ishin 14, shumë sakt. Jemi të kjarë dhe këtu, qëfar përmendëm, në qa kena punë ma shumëti, me Elifin edhe me shkronin lë, me Lamin. Në disa raste lexohet Elifi, në disa raste nuk i lexohet Elifi. Në disa raste lexohet Lami, në disa raste nuk i lexohet Lami. Edhe merrni si definicion. Kur Elifi dhe Lami janë të vokalizuara, kanë e, i, u ose sukun, lexohen. Ndërsa në ato raste kur nuk janë të vokalizuara, nuk i lexohen. Shkruhen, por nuk i lexohen. Më kuptoni dot? Kthehemi. Ku këto të shkruara diellore së pari? Ku e gjejmë shkronjën djelore? Ju lusë tjeni të vëmendshëm. Pytja, ku e gjejmë shkronjën djelore? Ndë gjeni përgjegjin? Shkronjën djelore e gjejmë në fjallën e dytë. Me rastin e lidhje së dy fjallëve, shkronjën djelore e gjejmë në fjallën e dytë, me njëherë, pas Lamit, pas Elifit edhe Lamit që nuk janë lexu, ajo shkronjë që vjen mas Lamit dhe ka të shtid, ajo shkronjë e shkronjë djelore. Pra, karakteristik e shkronjave djelore është se Lami, shkronja L, edhe Elifi nuk lexuhen. Më kuptoni? A e lexu këtu? Elifi dhe Lami, jo. Por kemi shku, hurufu shemsijeti. Qa bi bjen? Shkronjat djelore. Neve nuk përna intereson me dilla dhe me hon, po përna intereson me gjithë cilat shkronja ledzohen, cilat shkronja nuk ledzohen. Dhe e dyta, aty ku nuk ledzohet Elifi edhe Lami, shkronja pasojna ka të shtetë. Katesh did. Ajo shkron, bashkë e shkron, është shkronje djelore. Jemi të kjarë dhe këtu? Vazhdojmë tutje. Shkronja të.
është shkronjë diellore. Për shembull, huwa. Huwa tawwabur rahim. Po e zëm, po ne po ndalemi këtu. Huwa tawwab. A lexu elifi? Nuk është lexu elifi. A lexu lami? Nuk është lexu lami. Kemi shku në shkronjën e tretë, që është shkronja T, dhe detyrimisht shkronja diellore duhet të ketë teshtit. Elifi, lami nuk lexohen dhe shkronja diellore ka teshtit. Domethënë shkronja pas lamit ka teshtit, ajo shkronja diellore. Cila është shkronja diellore me këtë rast? Shkronja T. Më pastaj kemi shkronjën F. Çka do të thotë para T-s edhe para F-s, edhe para shkronjave të tjera, nuk duhet më lexu as elifi e as lami. Ju lus, disa herë po e përmendim që me e zgju atë vëmendjen, faktikisht, tek shqiptimi i këtyre shkronjave. Po e zënë, minet themerati. Minet themerati. Kështu po e shkrymni. A lexu, a është lexu elifi? Jo. A është lexu lami? Jo. Shkronja th ka marrë teshtidin. Pra kjo është shkronje diellore. Vazhdojmë tutje. Shkronja d. Elhamdullahi rabbil alamin, ar-rahman ar-rahim, më pasaj, maliki, jeumiddin. Po shkojmë bëqë, jeumiddina. Jeu middin. Jeu middin. Jeu, a ke lezu? Jeu mildin. Jo, jeu middin. Jemi të kjarë dhe këtu? Vazhdojmë tutje. Shkron tjetër e cila shkronja djelona shkronja dhal. Po shambull, minë dhehebi u alfidda. Mi në dhe he bi. Julius, po mëni me vrejt, ku e gjejmë shkronjën diellore, thamë, në fjallën e dytë. Gjithen fjallën e dytë, mos e lëm fjallën e parë. Kur pas elifit dhe lamit të cilët nuk lexohen, dhe ajo shkronjë që vjen pas atyre që nuk lexohen, ka të shtetë, pikrisht ajo shkronjë është shkronjë diellore. Pazëm, shkronja e pest. A shkronja e rë. Warka'u me arrokja'in. Me arrokja'in. A kemi thënë, me allrë. Jo. Po shkojmë direkt. E injorojmë elifin, e injorojmë edhe lamin, dhe shkojmë direkt të shkronja rë e cila detyrimisht duhet të ketë të shtit. Jemi të kjarë dhe këtu? Kemi marë 5 shkronja. Sërish, jemi të shkronjat djelore. Mos harroni ju lusë. Shkronja zë. Shkronja djelore. O aqimu salate, o atu zekate. Allah thot, falë namazin edhe jepne zekatin. O tu wa a në realitet kemi tu të gjatë tu zekate zekate fjale e parë po lidhë me fjallën e dytë aty ku nuk e lexu elifi dhe lami pasana vjen shkronja që ka teshtit e me këtë rast e shkronja zë. Shkron djelore a shkronja së. Në vazhdem shohem, mine se me i. Po e zëm. A është ledzu elifi dhe lami jo. Shkronja pas tyre ka të shtet. Shkron tjetër djelore a shkronja shë. Për shambull, hedhi hishe gjara. Shëgjërati. So,
Më pastaj shkronja së e rëndë. Wa aqimu salate wa atu zekate. E përmenëm. Wa aqimu salate. Vazhdojmë tutje, shkronja dhod. Është shkronja djelore. Për arsye se elifi dhe lami para saj nuk lexon ashtu siç nuk lexon te shkronja tjera djelore. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Wala. A është lexu elifi? Nuk është lexu. A lexu lami? Nuk është lexu. Shkronja dad ka marrë të shtet sepse është shkronje djelore. Vazhdojmë tutje. Ende jemi të shkronjat djelore. Shkronjë djelore tjetër është shkronja to. Fauka ku fauka ku mutur. Tu ora. Po e zëmë e kene në surën Bekare. Fauka, kjo fë, nuk e kë. Fauka ku mutur. Nuk është ledzu elifi, nuk është ledzu lami parasaj dhe ajo ka marrë të shtit dhe bën të jetë shkronje djelore. Gjithashtu, shkronja dhë. Është shkronje djelore. Po e zëmë bëdhalimin. Bëdhalimin. Shkronjë tjetër, djelore është shkronja lë. Në disa raste, mund të meqen veç një shkronjë e vetëm një fjallë. Elif i lame, ta shqesin edhe një lam tjetër. Kësajna i dhajmë të shtetë, wallej li. Wallej li. Dhe shkronja e fundit, djelore, është shkronja nun. Shambulli, uaminen nasi. O minë në nësi. 2, 4, 5, 10, edhe 4, 14 shkronja djelore. Këto e shkronja djelore. Pra, të, thë, dal, dhal, ra, zaj, sin, shin, sod, bad, ta, dha, lam, edhe nun. Janë shkronja djelore. Qëka dënë të thot, elifi dhe lami para tyre nuk ledzohen. Dhe këto shkronja pas elifit dhe lamit e detyrimisht duhet të kenë të shtit. Kemi të kjarë dhe këtu? Edhe një gjë që ka shumë e rëndësi, ndë një herë, ka raste, Julius, të më dëgjoni, ka raste, kur ndë një herë, vetëm elifi me fetha, mund të logaritet shkronje, mund të logaritet fjalë në veti. Për shambull, e të wab, mundët me ra krejt, e themerat, e din, e dheb, e raki, e in, më dëgjeni? Vetëm elifi me fetha, e lu në rolin e një fjallet të plot. Po me këtë rast, dhe me thonë, po e zëm e dheb, kësi soje, e dhe, he, dhe he, bu. Ose e dheheb, për shambu. Këtu ledzohet. Si që do të shopim, më vonë. Jemi të kjarë në lidhje me shkronjat djelore? Alfabeti Arab, thamë, dohet në dy grupe shkronjat djelore dhe shkronjat hënore. Qysh me ditë shkronjat djelore? Ku e gjejmë shkronjat djelore? Me rastin e lidhje së dy fjallëve, shkronjat djelore gjejmë në fjallën e dytë, me njëherë pas elifit dhe lamit të cilët nuk lexohen, në veçanti lami nuk lexohet.
Qëllimi është këtu, se pas ka raste kur Elifi po lexoi kam. Edhe shkronja e cila vjen më njëherë pas lamit i cili nuk lexohet, ai shkron katë shtet, ai shkron është shkronje diellore. Më kuptoni? Të dashur shikues, ju presim emisionin e radhës me shkronjat hënore. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Elif bata, qipa ha, dalda roza, si qin son dojnë.